Roger Federer luajti aktin e fundit në Laver Cup dhe në fund kishte në krah rivalin e tij më të madh, Rafael Nadal. Dy tenistët europian u mposhtën nga Jack Sock dhe Francis Tafo. Gjithsesi, askush nuk i kishte mendjen tek dueli. Ishte lamtumira e Federer dhe publiku në Londër e respektoi atë, sikurse edhe kolegët. Rafael Nadal nuk i ka mbajtur dot lotët gjatë ceremonisë së lamtumirës së Federer, duke treguar miqësinë me zvicerianin, pavarësisht rivalitetit të fortë mes tyre në fushë.